Engji Regulator i Energjisë duhet forcoj rolin e ti monitorues të tregut, kryesisht të licencimit, si dhe të përmirësoj raportin e saj me konsumatorin. Kështu u shpreh antari i bordit të ERE, Adriatic Bego, në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, ku prezentoi kandidaturën e ti për një mandat të dytë. Bego parashtroi edhe tre sfidat që duhet të përmbush ERE, ndërtohet edhe bursa në tregun e energjisë. Një nga sfidat doja të përmendi është dhe krijimi i bursës së energjisë. Janë hedhur bazat e para ligjore. Në replika me antarët e djathtë të këtij komisioni, Bego u shpresi në analizën vjetore të ERE, rezulton se OSHE ka më tepër të ardhura se ato të gjykuara. ERE ka kërkuar nga OSHE që t'i përdorë ato për të shlyer borxhet me institucionet e linjës, si dhe të përmirësojë rrjetin. Rezulton që kompania OSHE me një fitim operacional ose me fjalë me të ardhura më tepër nga ato të kërkuarat. Ne kemi gjykuar që këto të ardhura do të shërbejnë për shlyerjen e borxheve ndaj njëra tjetrës dhe për rritjen e investimeve në operatorin e sistemit të shpërndarjes. Kompania OSHE ka për të mbuluar humbjet, ka mbi faturuar le të themi 80% të abonentëve. Adriatic Bego dhe Rezarti Sufi janë dy kandidatët për vendin e një antari të bordit të ERE. Pas dëgjesës së zhvilluar në komisionin parlamentar, emrat e tyre do të kalojnë për votim në seancë plenare.